kryesisht për persona me aftësi ndryshe mungon aksesueshmëria. Lëvizshmëria për shtatshmëria e trotuarëve është e dobët. Dhe kjo është nga problematika më të mëdha që ne hasim. Djenin time tani me vjetë trasha, dhe më thonë, mendoj se janë 50-60 vjetë. Jo të gjitha janë të papërshtatura, por shumë prej tyre janë të papërshtatura. Duke ma as pak i knaqëm me cilësin që është punuar, pasi janë shpenzuar fondet kotë, janë bërë rampat dhe nuk funksionojnë akoma për atë që janë. Pra, sepse janë bërë shumë të ngritura. Institucionet janë totalisht papërshtatura si lloj aksesueshmërie nuk na ofron. Spiks pari bashkia Durrësit vet. Aluizni, prefektura, gjitha. Është dhe ujësielci UKD-ja, është e papërshtatur. Pastaj kemi edhe OSHE-n, të papërshtatur.